Udhëheqësit europian kanë shtuar thirrje që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mbajnë trupat në Kabul edhe pas 31 gushtit, teksa përgatiten për një summit special të G7-s të martën. Kryeministri britanik Boris Johnson dhe të tjerë, përfshirë presidentin francez Emmanuel Macron, po e shtyn Joe Biden që të zgjas afatin e 31 gushtit. Ky vendim sipas tyre do të ndihmojë në evakuimin e mirashtetasve të huaj, si dhe afgan që punuan ose mbështeten operacionin e NATO-s, të udhëhequr nga amerikanët. Ministri i jashtëm francez Jean-Yves Le Drian tha të Hënën se ishte i shqetësuar për datën e ndërprerjes. Gjithashtu Gjermania po bisedon me Shtetet e Bashkuara, Turqinë dhe aleatët e tjerë në mënyrë që të mbajë aeroportin e Kabulit të hapur për evakuime për 31 gushtit, tha ministri i jashtëm. Ne duhet të vazhdojmë të flasim me talebanët sepse natyrisht ata do të kenë një rol të veçantë për të luajtur në mënyrën se si funksionon aeroporti pas tërheqjes së trupave amerikane, shtoi ai. Por talebanët kanë këmbgulur që forcat perëndimore duhet të përfundojnë evakuimin deri në fund të muajit. Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se po arrit përpjekjet e tij të verifikimit dhe evakuimit. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Ned Price, u shpreh se duke filluar nga 22 gushti, 28 fluturime ushtarake amerikane evakuuan afërsisht 10.400 njerëz nga Kabuli.